të dyshuara dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me COVID-19 333 raste. Mosha mesatare e rasteve pozitive me COVID-19 është 50 vjeç. Ju informojmë se në mëngjesin e sotëm ka ndëruar jetë në spitalin infektiv një pacient 67 vjeç nga Tirana i konfirmuar me COVID-19. Pacienti ishte i shtruar prej 13 ditësh në spitalin infektiv. Prej 6 ditësh ishte i intubuar dhe në hemodializë që e kryente brenda spitalit infektiv. Pavarësisht përpjekjeve të stafit mjekësor, 67 vjeçari ka ndëruar jetë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale shpreh ngushëllimet familjes së të ndjerit. Deri më tani, 18 persona ka ndëruar jetë nga COVID-19 në Shqipëri. Lajmi i mirë është që gjatë 24 orëve të fundit kemi 10 pacientë të shëruar, mes tyre 3 personel shëndetësor, duke çuar numrin total të të shëruarve nga COVID-19 në 99. Ju informojmë se në shërbimin infektiv janë aktualisht të shtruar 66 pacientë. 6 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa një është i intubuar. Pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Ndërsa në spitalin COVID-2, Shefqet Ndroqi, janë 5 pacientë të shtruar, 2 prej të cilve të intubuar. Në dy spitalet COVID, aktualisht po marrin shërbim 71 pacientë. Harta e të prekurve nga COVID-19 zjerohet në Tiranë, Durrës, Elbasan, Has, Lushnjë, Kavaj, Lezhë dhe Shkodër. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si vijon. Tiranë 157 raste, Durrës 33 raste, Lushnjë 5 raste, Elbasan 9 raste, Fier 25 raste, Kavaj 8 raste, Rogozhin 4 raste, Korçë 16 raste, Vlorë 5 raste, Shkodër 31 raste, Lezhë 14 raste, Berat 1 rast, Has 9 raste, Kruj 5 raste, Tropoj 4 raste, Puk 4 raste, Mirdit 3 raste. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i kërkon qytetarëve të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social. Është po kaq e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit të respektohen maksimalisht edhe brenda rrethëve familjare, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye për të parandaluar transmetimin e COVID-19. Nëse keni shenja të COVID-19, telefononi në numrin 127. Për çdo pyetje ose informacion për COVID-19, telefononi në numrin e gjelbër 0800 20 20.